Ky zot Tria po luen shkallën, siç e shikoni, leqi spodurojë dot nga era, më zuri koka. Por problemi është se unë s'di nga të zbres tani, ngela këtu. Po ku është e lëtia atje më të të shë? Si të zbres, unë jam më zuaj ti. Një ishje bërë dhe për shkallë. Po mundohemi. Një ishje bërë. Ja ku janë shkallët, po i luen që është kjo që i bëndër. Lak. Pe ka lën lak. O dënë, duha të shikoj fiksi ajo është, të grivën më shkojnë atë. Fiksi parketi, po. Duhet jetë, do në shkoj, thua, e? Po pra, të punë e bëjmë të që. Inshallah. Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Flas lehtë se fle herga dhe dhoma tjetër dhe nuk dua ta zgjoj. Po bëhemi gati se siç e shikoni nga titulli, po ikim për në Budva. Këtu bëhet një rrëmuj. Kam gjitha gjërat që duaj, kam lënë këtu dhe pres të më sjellë doni valixhen se është tek shtëpia tjetër. Të më sjellë valixhen e madhe, të fus gjitha gjërat që dua dhe të nisemi. Erdhëm. Përshëndetje. Erdhëm, hajde na bëj një kështu room. Hajde na bëj një room tour, Angele. Urdhëro. Angele. Kam kohë. Ja. Kemi dy karta. E di si më duket. Sikur po përjetoj një deja vu. Bani mend kur kam ardhur përsëri te Iberostari për ditëlindjen time para një viti? Më duket. Para dy viti. Para dy viteve. Nuk kam shumë kohë para dy. Nëse që atëre e derën. Derën Agila. Nuk kemi qenë fiks të kjo dhomë, por është fiks i dhoma që kemi qenë, se kemi qenë një katë më lartë, më duket. 2-3 katë më lartë. Okej, ja. Ili janë katë portë. Të lejmë gjerat. Të shqyria kjo, pla. Pritu, Eli, duro, Eli direkt do vejtë hajë, se Eli është tani sikur, Eli, e disi është Eli Akile tani, sikur e kemi zbërthyër tani, sikur e kemi... Edo, mërë kujtë e pizzeria. Një sekundë të vidhe unë, mos më lini vetë. Që të regoj, do një pami kushet e nuk kemi, kemi jeshillek, shumë jeshillek, pejmot këtu, dhe këtu është fiks kjo pista këtu që ben ato mbremjet muzika, ishala nuk në shurdojnë veshët në dark vonë. Po, e po kjo është gjë e mirë, se kemi fiks, ja ku është bari, fiks, aty është bari, ja. Eli aty e duke hecur. Eli aty po shkon për të ngrenë. Eli! Pra, këtu kemi këte si krevat dopi janë dy bashkë, një krevat tek atje, dhe kjo këtu që hapet, edhe kjo krevat është do me thënë, këtu kemi pjesën e pasqyrës, valigjet nuk i ka marrë akoma, janë tek makina, por po presim se s'ka mbritur akoma, Gysi me Holtën, Vajsën, dhe Donin, se Doni vajti me ta dhe unë pra ndaj nuk bera vlog në makinë, në makinën tonë, se po ngisja makinën, pra të makina jonë, isha unë, babi, mami, Agilo dhe Eli, kjo ftyro këtu, që të rëgjë pak, po, një sekund, që të rëgjëm dhe tualetin, kjo është tualeti i madhë, që kjo është uj me lekë, kër e ke bari këtu falas, si? Uj këtu është me lekë dhe shumë i dhe, bari në ja tje dhe shumë i miru i fëtoj. Nuk është falas, ke paguar lekët njerë. E di që është të paguash, Agilo thot, kujton se gjithat
janë falas. Nuk e kupton që hotelin që kemi paguar është all inclusive. Po tani pra, dohash këtu 3 ditë dohash. Po, e? Ke për të ngren, për të pirë, pa limit, çdo gjë që ha, çdo gjë që pi, të gjitha janë të përfshira në çmimin që kemi paguar. Dhe në pranverë, dhe në pranverë, dhe në vjeshtë, çmimet janë shumë lirë sa në sezonin e verës këtu. Të shkojmë ju që më ndiqni që në fillimit e mia nuk e keni parë këtë hotel më përpara, do shikoni gjithë vlogun. O, kemi ardhur më shumë se 10 herë te kjo. Okej, ne kemi ardhur pafund herë këtu, por vetëm një herë kemi bërë vlog këtu. Dhe është herë dytë që do bëjmë vlog këtu tek i bërë stari. Atëherë se ka pas mami YouTube-in ku vini më parë. Po. Kanë qenë këta shumë të vegjël, Angelo shumë shumë i vogël, Eli. Kuj marë qatë me Eli. Let's go. Let's go. Jo me. Au me. A, është qetur këtë. A, bëni me shnet. Me shnet. U duk të pasyra që va bërë me shnet. Ja bërë pak fort, hajte. Ike, vazhdojmë. Do bështi një këshu të një, të bështu të një në këshu. Hë jo, unë am ka pas bërë atërë, kam të reguar gjithë hotelit, dhe shumë i malë. Se janë tre këshu, si palate, tre ndërtesa. Tu më shumë se tre që ka hot, ka dhoma. Jo, nuk i të reguar, unë do të reguar gjithat. 10 minuta më bërëm me shku të ndërtesa tjetër. Erdhëm. Kua gjam? Aja, u sa dzitë. Shumë dzitë. Se si kërën? Aja, këta. Si për të. That's Jesus. Sa po mbaruam drekën, përshëndetje Meri. Përshëndetje. Edhe tani po zbresim ta më një krepa. Si që të një. Prish atletet, Agile. Për një top. Prish atletet, Agile. Kalon si me lekko. Atletet. Bravo. Ka që mirë janë. Bravo. Kisha përësitur të natural health. Këte, kolagenin që marë gjithmonë. Dhe mora me vete komplet së pako se nuk isha ko që ta fusim valigje as vend në fakt. Mora këte këtu, mora dhe këto vitaminat këtu që janë, për shembull zëvëndsojnë këto vitaminat që kanë frutat, perimet. Keni parasysh kur nuk ha shumë perime dhe zarzavate dhe gjerat të tila? Ja, i kemi në vitamina. Këtu kam produktet e skincare-it të kujdesit ndaj lëkurës. E dini që në çdo udhëtim i marrë me vete, i mbajtë kjo këtu, dhe këtu janë produktet make-upit. Kam porositur tek Chloe dhe tek këtu, që është një fondatin që është shumë mbuluese nga firma Radiant këtë radhë. Isha shumë kurioze ta provoja këtë të Radiantit, se kam parë që është bërë viral kudo që e përdorin gjithë, dhe doja ta përdorja dhe unë, të shikoj, ta provoj, ta testoj dhe do ju them dhe juve se si do më qëndroj në fytyrë, por më duket sikur është pak më errët për fytyrën time, kështu që do ta miksoj me këtë tjetrën të Radiantit, që është më zbardhur dhe do dalë super ngjyrë besoj. Nëse kur ta provoj do ju tregoj. Tani, sa duhet që të rëgoj, shikoni një rëmujt madhe këtu? Shikoni këta zotërinë këtu? Njeri këtej, tjetëri këtej, tjetëri këtej, o zotë i madhë që bëjnë dhe valigja këtu. Shqyqyr që mësullën valigjën pakta, një rëmujt që duhet të rëgulloj tani. Tani duhet të rëgulloj të gjitha robat vendosë në dola, por duhet të rëgoj se që kemi veshje të reja nga Saudeza që duhet të veshim familjarisht të gjithë, pra Agil, Oeli, Unë, Doni, më në fund,
Donat kostumet sportiv që me si pres tjo të rgoj. Ashtë të plota dhe ashtë super material dhe zen ashtë shumë vend sa i kështë shumë të vështirë me një valigje të sildja. Kështu që një valigje është plot dhe pjesën tjetër e kemi marë kështu, i kemi fut makinë kështu. Kemi edhe makinë kështu. Pra, shikoni sa sikur të bukra janë, kanë dhe sëmë së udeza këtu. Këto duhet jenë të mijat, po, këto janë të mijat ose të elit. Dhe më mirë t'ja të rëgoj veshur. Dhe, kjo është hudi. Janë rrodosur, duan hekur tani, kështu si kisha futu në valigje. Gjithsesi kur t'ja kuroz, dhe duken shumë më bukur. Shikoni pak detajin këtu të menga, sa bukur është. Është menga kështu shumë e gjerë dhe ka këtë pjesën këtu me pala të menga. E, në fakt është modeli që kam bërë unë kur paka shumë, do me thënë gjason me modelin që kam bërë unë kur isha tek shkolla që bëja për fashion designer dhe kam qef vetë atëherë. Kështu që doja se ma kishin kërkuar shumë atëherë pse nuk bën kostume të tilla, por atëherë akoma s'kisha hapur sa udezën akoma, do me thënë para 3 vit, para 3 a 4 viteve, s'mbaj vend kur kam mbaruar shkollën, kur isha te shkolla më thoni pse nuk hap një linjë tende dhe ti bësh vetë këto kostume. Kështu që ne i bërëm dhe tani do t'i keni. Do t'i shikoni në disa ngjyra. Tani do t'i fusim në dollap gjitha, do t'i hekuros dhe do t'i veshim të bëjmë dhe foto të bukura bashkë me këta zotrinj këtu. Dhe një është i vogël fare që kemi bërë për Hergën. Tani, sa të bëj unë? Më bani mend të qizme që qa kam hequr këto të shkreta të qizme, jam blerë para 2 viteve në Paris, i kam veshur unë, i kam veshur Reli, i kam veshur të Style Star, i ka lyër nga zeza blu, pasaj nga blu, ka hequr bojën blu, i ka sill për sëri të zeza. Janë bërë copë copë me sa shikoj në fakt. Shikoj pak. Dhe, janë qizme të preferuara të mija, që nuk e di dhe kur do durojnë. Sa qizme të bukra. Shiko si është bë janë prish ato. Që më lejë në rrugë, nese. Janë prish me sa duket, po të pak për një foto do durojnë. Durojnë së kam bler këtë bojën këtu, që të luj pak majën, se është bërë maja këtu, o okay, keq fare si që shikoni. Ska shëmës. O do një, si bëhet kjo më donë, shtype ta, si bëhet kjo? Do, Shtypet më tonë. Shtypet fort fort edhe zhjetet. Nuk nxjerë më tonë. A, po, janë, nxori. Ja, shikoni. Edhe fare direkt kjo më. Nuk e di, do t'i nxjerë jashtë. Pak të në t'i beti nga para. Do të fusë diçka brenda unë këtu që t'me rrinë të hapur aja. Ta provojmë tani. Pusim të qeskat këtu. Qa kam hequr këto qizme të shkret. I kam blerë në Paris, në kur kimi qenë me Dolën dhe me Elin. Kam blerë me zbritjen nga... Kjo që dua unë të lyhet, nuk po lyhet maja, do në përhandë. Inzora këtu në balkon që të thahen. Besoj për një 10 minuta ta në gjithës e nuk du t'i vesh tani po hajtë. E, se qa po bëjnë këtu? Në muti, që do atje doli në balkoni tjetër, kësë të treja, qa po bëjnë agjele atje? Do shkojmë? Do hekuros këtu të njën, të mbushim hekurin, dhe do hekuros kostumet. Nuk e tja do arim t'i bëjnë fotot sot, me sa shikoj ju në është dhe pak vrindur koha, djeli po përëndon, për gjithë si t'i kem të hekurosura. Një dit, gjithë si, a i kënë gjithmonë, vetëm për të sistemuar gjerat. Kështu që t'i hekuros gjithën, t'i vendos në dola, dhe po në doli koha të bëjmë do një foto me veshit e reja, okej, po së në doli koha nesër dhe uroj t'i koha të mirë nesër. Këtë zhurmën e bën agjelo. Dhe vërtet mi shkatron nervat. Nëna e më lanë një është mua, nëna e më lanë. Do ishë mirë. Po ku e ka thë me nëna, si së në the? E ka lanë ka 5. Po ci numër? Numëri 3, 5, 27.
Normal që do t'i veshim dhe tjetër. Tonat janë o njerës, shikoni si e bera me ujë këtu dhe nuk duket fare mirë tani. Doni flez, jo jeni donin se na iku drita. Shikoni pak të zotrin këtu. Mera! Ndjes për rumuja, ne dini që s'më pëlqen rumuja, por deri sa të mbarojmë foto që të ti heq se është dhe vapë. Fakt se këto janë për dimër, janë super të bukura, po s'po bën dimër, s'ka ndërmend të bëj dimër. Njëra bën selfie. Tjetri atje nuk e di ç'a bën. Tjetri është në telefon dhe i pres vetëm dua të shikoni pak si shndrisin, ja kemi prish gjumin këtij zotrisë të papi. Shikoni pak sa u deza këtu, sa u deza këtu, sa u deza këtu, sa u deza. Apa. Opa, lasë, sa ku përë? Bravo, bă! Eli! Uuuu, e frici! Tatăl! Agile! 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 Shikoni pak kjo zotria na mundi në basketbol, që them të drejtën. Mami këtu super duper fotografia, si gjithmonë. I ka qarë. Dullëm të shikoj tani me qëtësi. Por, ashtë sa pash, mirë ka ndalë, super mirë ka ndalë. Qa bërë ti? Klasë, e? Sa si ka? Zëri që më bënë. Sa si ka? Je bërë pis. Je bërë pis, mustaqe, je bërë këtu pis. Qikoj që kam bërë. Më duk si qumësht dhe ishte kos. Më duk si qumësht dhe ishte kos. Unë mora nga këto. O të keqe këte që ku kremi se kanë gjë këta. Në fakt. Jo, që problemi nuk e kanë gjë, nuk e kanë Nutella, është kështu. I që është kështu shumë. Në mirë. Po losim ping pong këta dy. Kush mund? Kush po fiton? Nuk di se losim me. Si jemi Erdi një ishqik. Ja, ku? Ajde, ma, ma, s'ke të ma, ma. Betë një të poshtë. Ja, ma, ma, ma.
Aha. Është një super kohë, kështu që veshëm kostumet e plazhit dhe vesha dhe pantallonat e Agilës. Do më vrasi kur më shikoj veshur, se nuk kam marr pantallonat shkurtra, aty them të drejtën. Morë edhe një peshqir nga dhoma dhe do futemi në decë. Është një super super kohë të marr dhe kartat, nuk di ku i lash kartat e dhomës. Kemi 4 karta dhome dhe të gjitha i kam unë. Tjerët nuk kanë asnjë, po s'di ku i lash tani, por dash që s'di ku i lash. Ku i lash gjeta. Ok. Ja. Yeah. 3 edhe 1 lejmë brenda në dhomë. Do shkojmë të futemi në det. Prap hati maj. Sa super është uji. Për zotin. Ne u futme se plasme. Shumë super uji. Plasme, po lo. Edhe ja futemi që të vrapë. Vajtëm në plash, u këthyëm, hengrëm bukë njërë të restoranti, u këthyëm, u lavëm, u lyëm, u rrugulluam, u veshëm dhe që të rëgoj veshjen e Saudezës, që këni pak sa super duper e bukur është, o zot. Më thoni në koment sa ju pëlqen. Mua më pëlqen jashtë masë normal, qizmet janë ato qizmet që kam lyër dje, thjesht kam vendosur këto këshu që duken se kur janë qizmet vetë. Këte gjene kam berë dhe në Milano vjetë, mba një mend me Jinxet.
e kam bërë atëherë, thashta bëj edhe në këtë kombinim, më pëlqen shumë. Eli thot që është veshja sa e preferuar nga veshjet e saudezës të vjeshtës. Tani po pres mamin të zbresi që të më bëj ndonjë foto. Aq ishte, vetëm për 5 minuta, sa bëra foton, e hoqa veshjen, më pëlqen shumë, por nuk është për këtu, është për ndonjë mbasdite, për shembull të kishim dalë diku në qendër, për ndonjë kafe që këta s'kan ndërmend të dalin nga hoteli, mund ta kisha veshur, por për këtu në hotel nuk kam pse e mbaj, u vesha direkt u kostumin saudeza, sportivin, super duper të bukur, dhe po vishën dhe këta tani, ju lutem mos më kritikoni për humujen që kam krijuar këtu, por janë rrobat që e kurosa tani për të bërë fotot e radhës të saudezës. Dhe si që shikoni, si gjithmonë unë pushime nuk bëj, kudo që shkoj, shfrytëzoj vetëm për foto, vetëm për punë. Pra, ngjyra e bardhë është akoma më bukur, Agilo thot që është e preferuara e ti, shikoni sa bukur është, oversize normal. Që të rëgoj dhe pantalonat si janë kështu, të gjera, super duper të bukra, hudi kështu, hajde li, të rëgoj dhe ti. Unë dhe Eli normali kemi njësoj, me këtë mengën këshu që është e fryrë dhe këto palat këtu. Nuk e di pse, por kur bëjmë fotot, vetëm Eli del në pozicion që duket shumë bukur kostumi. Imaginoni, të njëjtin kostum ka veshë Eli dhe unë tje, dhe pyetjet e shumë të në Instagram janë sa kushton kostumi i Elit. Nuk e kuptojnë që kemi të njëjtin kostum, pëlqejnë kostumin e Elit. Thjesht Eli ka pozuar shumë bukur dhe duket fiks detaj i mangës, kjo rrudha, xhepat, logoja, çdo gjë. Pra Elin e kam fix për modele për saudezën. Ja dhe modeli tjetër që s'po kujtohet të vishet edhe të ikim don. Duhet të ikim don. Se kemi për të veshur dhe ngjyrën bezh. Kam e kurosur dhe bezhën. Tuat janë, vishi, hajtë. Po, hajtë. Unë e kërkoja që të bënim fotot dhe zonja. Ja të shof pak që po bënë? Unë. Për sëri po ha. Agilo është personi që urdhrojmë ne për çdo gjë dhe i shkreti nuk ulet sekond. Eli po shqyr që jam i malli. Agile, hajde me mam, hajde. Ulove. Ik be këte, ik mera te, ik sil këte. E kemi lodhë djalin. Hajde me mam, hajde, hajde. Ja shkoni me saudeza këtë. Sa i bukur është të zotë, që sa i shkon e bardha. Të lodhëm, e? U lodhët e djallë. U lodhët. U lodhët se kam një shkallë se zvita ashensori. Ke ikë në kem? Qa me bërë? Dhe katë pestë. Po, në zvita ashensori. U mra, pika, hajde me mund. Hajde, një ku do bërë. Gjujun. Në që i këtë këshu. Jo. Në që i këtë këshu. Në që i këtë këshu. Po prit, ta bëjmë edhe njëherë se kisha telefonin xhep. Në thim pa njëherë, po. Po shkojmë të kapim Elin në dorë, se Eli për sëri ka vajtë e restorantit për të ngrenë. Po thonim ku është Eli, ku është Eli, Eli po ha. Jemi gati. Nuk më besohet, nuk e di ku e qënë të ratë ushqim, nuk e kam problem fare as të kilet për asgjë. Po thjesht i bëm dëmë, se ka kolesterolin të lartë, ku është? Ku do jetë anë të kapim, ku është? Shë brënda. Shë brënda.
qa nuk desh mua Agile, erdhëm kërkoni me Eli, Neli nuk e gjetëm dhe morëm për të ngrënë ne Agile krepën dhe una kulore. Eli, me siguri do këtë vajtë ande nga ishim ullur ne dhe nuk kemi parë. Do marrësh dhe për mua? E? Eh? Mirë më. Pjatën. Mërë si të gjithë. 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 Në Budva, po shkojmë të hamë mëngjesin. Agilo ka nerva. Pse ka nerva, Agilo? He? Kam nerva. Hajde të rëgu pak pse ke nerva. Kam nerva. Ke nerva. Do shkojmë të hamë mëngjesin këtu, me mëngjesin. Mëngjes. Dhe pasaj do bëjmë gati që të ikim. Pra ka që kishim 3 ditë këtu. 3 ditë? Në drejt do ikim, do ikim tani, para dita. Po, do mbledhim gjëra ta vash avash. Çe makin do rim pak. Të shohim. Dorën si arjeke. O, në vjetë të tenisis, nuk do shkojmë sot të tenisi, e? Jo. Vire që si më janë për putë të tenisi, e së nikën. Më është putë si rërë. Ta një ka më pëse po që ishë në t'ju. Ti pëse e rëgohon për vatë? Gjithmonë e rëgohon për vatë. E, ti rëgohon. O, prapë se prapë kam një e katër, që kujton të? Kujton se regëllove ti zdo bëjnë gjë dhe ide në ashtu. Hajde më vajtë, sa shumë, qaj më të më kërë. Kur e rëgulloj, që kërë mos kam harkuar dhe gjë. Me nota të mira, këtë e në ashtu. Agile, që janë për të marrë, që të qenë të makinë? Kuj kam roba të? Oho, kjo së shvesh akoma. Kjo që kam vesh të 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 eri. Ja? Ki vesh të të eri, dëmë. Ja. Ma po me të mërë i ke vesh. I ke vesh, se e shof, i ke vesh, me ka të bel posht i keti. Po shiko si i ka këtë pjesën, oma. Shiko si e ka këtë pjesën. Shiko si e ka këtë pjesën, oma. Jo, ma i shi, e kam drishe, shi, e kam shueli. I kam si të angjë, dhe thonë. Jo, ja, e kumë një. Ja, në regu, ma të rëmë. Shë ti më ka që bel posht këti? Me bel posht i doj. Ha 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 ha. Po që të marrë? Mërë ashtu të qanë nësishtë. Po prape, këshu si që është. Blu. Së rëmë gjë. Rëke. Këtu. A bolë. Ua, është dhe këpër. Ua, i gjele. Nuk e kam futa një posë në këpër. Ua, Hemu. Nëna i pandemi. 1 2 3. Prit prit se duhet ta fillojmë që këtu. Që këtu duhet ta filloj. 1. Gati. A gjen se kin. U më spir. U më sogu. Nëpër. Tamë Agile, u mërzite që do ikësh. E pa ta gjelën veshur me saudezë. Çka ke? Po e zhbërzë lutën.
Nesër fillon shkolla, Agjelo. Agjelo. Nesër përsëri në shkollë. Prandaj e mërzitur. Edhe kjo zonja këtu. Unë jam e lumtur. Ti je lumtur, mos e trego arsyen, se kjo është e lumtur sepse jam njeriu më me fat në botë. Lëse s'po e themi për ç'a. Do ta kuptoni më në vlogun e radhës, do ta kuptoni pse Eli është kaq e lumtur, kaq happy. Qa bërë, Amotuq? Qa bërë? He? Ne sa po arritëm në shtëpi në Shkodër dhe t'ju tregoj se qa budallalleku kam bërë, nuk të tha besoni. Do ikim për sëri. Ke nerva me mua, Tuq? Vërtetën, ke nerva me mua? Jo, e? Pra erdhëm në shtëpi, shkarkuam gjërat, valixhet gjitha dhe në moment që morëm të gjitha gjërat nga makina i futëm në shtëpi, qa mu kujtua mua që kisha harruar dy veshje të saudezës tek hoteli. Miku truri se keni ide. E njëra është veshja që vesha diamente, xhaketa me fundin dhe ato çizmet, komplet si veshje. Dhe veshja tjetër ishte një xhaketë zezë bashkë me fundin e zi, e gjatë që, domethënë, akoma nuk i kam bërë as foto, akoma nuk i kam inauguruar, akoma nuk i kam veshur. Dhe më kutruri, mora direkt hotelin në telefon dhe i tha shukshukshu, numrin e dhomës, po tha i keni harruar këtu, tha. Edhe tha, "Ju lutem më mbani atje se ose të dërgoj një person ose do vi vetë ti marr në ditët në vazhdim, nuk e di kur, por do vi," thash. Dhe më tha që okay, vetëm ta dini që hoteli është deri në datën 20 hapur. Tetor, 20 tetor, pra data sot është 15, për 5 ditë i bie mbyllet. Problemi është se unë atë datë nuk do jem këtu në Shqipëri. Kështu që u nisëm për sëri për në Bulba. Erdhëm deri në Shkodër. Dhe është herë e parë, atë po e thoja Donit, që nuk ndjeva rrugë. Mu duk si kur erdhëm ma shpejt, asu lodhëm ma zgje, erdhëm në shpi sa mirë, thash. Dhe u detyruam tani të nisëm për sëri për në Budva që të marrë veshjet. Ja që i bën gruaja burit këtu. E beri tani të niset për seri për Budva. Të kam lënë pa fjallë, ti unë një prodesë vete. Që me full më të shë? I thash do një të leri fari, i thash në s'ka gjë, leri rovat farës. Do bej tjera. Jo, tha hajdikim. Edhe direkt nuk për tobi. Tu që këtu direkt tha hajdikim, tha hajdikim i marit. Tha hajt s'ka gjë është neti. S'ka gjë. S'ka gjë. Shkoj të ha dhe një akullore unë atje, se unë brzyllyku në akullore. Ma se kam veqër. Me atë rast, do të dhe merda deri këtu, pak të në të ha dhe ditë shka. Okej, ja, ku janë robat e mija? Ja, ku janë? Okej, bërëm tërë të rrugë për këto, dy qesë me kishim futur këtu brenda të këto. Kanë në shënuar dhe numrin e dhomës që shikoni. I morëm, shpëtova, bërëm gjithë rrugë në fakt, po hajtë që të bëjmë, kur s'ke mend, ke kemë, thonë. E erdhëm në Shkodër, zotin madhë, me ditë i ikëm, nata në Azuri, kemi ndaluar të marim gështenja. Kemi ndaluar të marim gështenja, po mërë do një gështenja, dhe është herë e dytë që doha gështenja, se herën e parë kam ngrënë në Alberobello, ku ishim. Ka një super errat këtu që presin të gjithë për gështenja. Inshallah janë të mira. Ti inaugurojmë gështenja dhe Shkodrës, se ne kemi më të mira sa ato të Alberobellos. Thank you.
Jemi në ditën e 4 të vlogut, në fakt unë tani duhet të mbyll të vlogut që ditën të Saudeza. Ora është 4 paca, kam takim për thonjt, unë po qep diçka këtu kostume sportive në fakt, që keni parë, vazhdojmë me kostumet, sepse kemi porosi. Tani në orën 4 kam takim për thonjt, kështu që duhet të mbyll vlogun, duhet të mbaroj editimin, se kisha arruar të bëj mbyllje, dhe duhet të postohet sot kjo video, që po shikoni. Pra, uroj t'ju këtë pëlqyrë kjo video. Ju mos harroni të bëni subscribe, se keni harruar që duhet të bëni subscribe që të më supportoni, bëni like nëse ju pëlqeu video. Komentoni që video do një qikoni tjetër, dhe bashkë do shihemi në video në radhës. Pashim Angels!